Deputeti Partisë Demokratike Sokol Olldashi ka humbur jetën tragjikisht mbrëmjen e së mërkurës në një aksident të ndodhur në aksin Tiranë-Elbasan. Automjeti me të cilin udhtonte deputeti i ndjer ka rënë nga një lartësi rreth 20 metra. Ngjarja e rëndë u regjistrua në zonën e njohur me emrin Lapidari i Krabës. Nga hetimet paraprake dyshohet se shkaku i aksidentit ka qenë humbja e kontrollit për shkak të shiut të dendur. Policia sqaron se deputeti Olldashi ka humbur kontrollin, pasi rreshjet e dendura të shiut e kanë penguar të shoh rrugën dhe si pasojë ka përfunduar në humner. Për shkak të terrenit të vështirë, janë dashur disa orë derisa të nxirej trupi. Në vend ngjarje mbrëmjen e së mërkurës kanë qenë kryetari i Partisë Demokratike Luzim Basha, pjesa më e madhe e deputetëve të kësaj partie, ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri dhe kryetari i Kuvendit Ilir Meta. Sokol Olldashi u nda tragjikisht nga jeta në moshën 40 vjeçare, duke lënë pas dy fëmijë. Ai ishte një nga figurat më të spikatura politike të Partisë Demokratike. I lindur më 17 dhjetor 1972, Sokol Olldashi ka qenë një ndër studentët e ngjarjeve të dhjetorit të 90-s dhe ishte për të katërtën herë deputet në Kuvendin e Shqipërisë, i zgjedhur si drejtues i listës së Partisë Demokratike në qarkun e Fierit. Sokol Olldashi e nisi karrierën e tij pas viteve 90 në fushën e gazetarisë, pasi sa vitesh gazetar dhe drejtues në shtypin e shkruar. Në vitin 2001, ai ndërmerr dhe karrierën politike dhe zgjidhet për herë të parë deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Në vitin 2005, Sokol Olldashi arrin të rizgjidhet në kuvend, duke shkaktuar një nga përmbysjet më të mëdha politike të atyre zgjedhjeve, me fitore në Shijak ndaj deputetit socialist Agron Duka, duke kontribuar kështu në fitoren e Partisë Demokratike në 2005-ën. Sokol Olldashi u emërua në krye të Ministrisë së Brendshme, post të cilin e mbajti nga viti 2005 deri në fillim të 2007-s, për ta lënë më pas për shkak të kandidimit për kryetar të Bashkisë së Tiranës, garë që e humbi përballë Edi Ramës. Më pas Olldashi mori detyrën e ministrit të Transporteve dhe Punëve Publike, detyrë në të cilën shërbeu deri në shtator të këtij viti. Pas humbjes së Partisë Demokratike në zgjedhjet e 23 qershorit dhe dorëheqjes së Sali Berishës, Olldashi kandidoi për postin e kryetarit të PD-s në garë me kryetarin aktual Luzim Basha. Gjatë angazhimit të tij politik, Olldashi ka drejtuar forumin rinor të Partisë Demokratike, ka qenë kryetari i PD-s së Tiranës, si dhe antar i forumeve më të larta, kryesisë dhe Këshillit Kombëtar.